الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمت إبركاسن بيتم الله تمادروار بعجة بكيمة الله تشوفش من بروفيت انتون محمد عليه السلام. تندروار بليزر دفلاسم بر نمازين اي استخارس. نمازي استخارس اش لوتية چي بيت الله të të japë atë që është më e mira në punët dhe çështjet që ke vendosur ti veprosh. Istihare do të thotë kërkimi për Allahut të lartësuar që të zgjedh për ty kur ke vendosur të veprosh diçka dhe nuk e di se cila është më e mira për ty. Por nëse është prej punëve që dihet se është e mirë apo e keqe, si adhurimet dhe bamirësit, ose gjunahet dhe të këqijat, nuk ligjësohet në to falja e namazit të istiharës. Urtësia ligjësimit të namazit të istiharës është që çdo çështje duhet t'ia dorëzosh Allahut të madhëruar dhe të kthehesh gjithmonë tek ai. Nëpërmjet këtij namazi, e lut Allahun të të japë të mirat të kësaj bote dhe të botës tjetër. Dhe nuk ka diçka që bën më shumë dobi se sa namazi dhe lutja. Ky namaz përmban madhërim, lavdërim për Allahun lartësuar dhe shfaqje të varfërisë tek ai. Forma e faljes së namazit të istiharës. Jabir bin Abdullah, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, thotë: i dërguari i Allahut, lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, na e mëson të lutjen e istiharës për çdo çështje, sikur se na mëson të ndonjë sure nga Kurani. Ai na porosiste se kur ndonjëri prej jush synon të krye një punë, le të fali dy rekate nafile, pastaj të thotë: o Allah, Zoti im, unë të kërkoj të mirën e asaj pune me detyrimin tënde, të kërkoj të ma mundësosh me fuqinë tënde, dhe të lusë të më japësh prej mirësive të tua të më dha. Ti je i plot fuqishëm dhe ke mundësi për çdo gjë, ndërsa unë nuk kam mundësi. Ti je gjithdijshmi, që di çdo gjë dhe unë nuk di. Ti je i dijshmi i çdo të fshehte. O Allah, o Zoti im, nëse me dijen tënde është se kjo çështje e emërton pikërisht çështjen, është e mirë për mua në fen, jetesën dhe në përfundimin e çështësime, ma mundëso dhe ma letëso mua, e pastaj më bekatonë të. Dhe nëse me dijen tënde është se kjo çështje e emërton pikërisht çështjen, është e keqe për mua, në fen, jetesën dhe në përfundimin e çështësime, largoj atë nga unë, më largoj mua prej saj, dhe cakto për mua atë që është më e mira, kudo që të jetë dhe më pas më kënaq me të. Ai që kërkon prej Allahut të mirën në çështjen e tij, duhet të mos nxitohet në përgjigjen e lutjes. Lejohet të përsëritet istiharja me namaz dhe lutje. Prej shenjave që tregojnë për ndikimin e istiharës për ta vazhduar një punë, është zjerimi i gjoksit, kënaqja dhe lehtësimi i çështjes, dhe nuk është kusht që duhet të shikoj ëndra. Ndërsa shenjat për ndikimin e istiharës në mos vazhdimin e punës është largimi i personit prej saj dhe fakti që nuk i lehtësohet dhe nuk mbet në zemrën e tij ndonjë merak në lidhje me atë punë pasi i largohet nga ajo punë. Allahu ju ruajt dhe ju beqatoft.